Përshëndetit të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku për të njohur me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe. Sot do të njihemi me shkronjën S. S e madhe e shtypit dhe S e vogël e shtypit. Shkronjën S nga grafiku ju mund ta njihni dhe nga gjuhët të tjera që dini ose edhe në gjuhën e vendit ku jetoni. Ja të shohim fjalën cila fillon me shkronjën S dhe nga figurat e ekuilibrit, cila fjalë është fjala supë. Pra kemi një pjatë këtu me supë. Le të mendojmë së bashku me mësuesin dhe ne të gjejmë fjalë që fillojnë me S ose kanë në trupin e tyre shkronjën S, si thamë fjalën supë, spinaq, spec, sallat, kastravec e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Le të gjejmë së bashku me mësuesin pra bisedën që bëhet midis tyre dhe më pas do t'i përsërisim dhe ne së bashku. Sot për drek kemi supë, thot mami. Me çfarë është supa? Supa është me perime, Sonila. Ua, sa supë e mirë, thot Skerdi. Unë nuk dua supë me perime. Ajo ka spinaq. Unë dua sallat dhe kos me kajsi. Pra, kja ku e thamë dhe këtu kemi familjen, prindrit fëmijët, janë ullu në tavolinj, po hanë drej. Ja të lexojmë së bashku dhe mësuesin ato të dëgjuan pra bisedën që bëhet midis tyre. Sot për drej kemi supë, thot mami. Me çfarë është supa? Supa është me perime, Sonila. Ua, sa supe mirë, thot Skerdi. Unë nuk dua supë me perime, ajo ka spinaq. Unë dua sallat dhe kos me kajsi, thot Sonila. Le të gjejmë së bashku me mësuesen tek pjesa që lexuam, fjalë që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën S. Sot, supë, përsëri fjalën supa, Sonila, sa, supë, Skerdi, përsëri fjalën supë, spinaq, sallat, kos, kajsi dhe përsëri fjalën Sonila. Tek ushtrimi 1, duke plotësuar shkronjën S, kemi dhe figurat pra na ndihmojnë për të marrë kuptimin nëse kemi fjalë që nuk i njohim. Atëherë le t'i lexojmë së bashku me mësuesin fjalët që na formohen. Sallatë, kos, fasule, misër, spec, kastravec dhe fjalën spinaq. Pra, edhe mësojmë shkronjën S, edhe mësojmë dhe shumë pasurojmë fjalorin dhe me shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën S, fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën S. Le të shohim tek ushtrimi i dytë, pra çfarë shohim? Ne shohim një pjatë, por me çfarë është e mbushur? Si mendoni? Nuk është e mbushur me supë, pra siç e kishim këtu, por është e mbushur me fjalë. Ne do t'i ndajmë sepse fjalët janë të ngjitura, do t'i ndajmë, do t'i gjejmë, pra do t'i rrethojmë dhe do t'i shkruajmë më pas tek libri, tek vendi pra që kemi këtu bosh. Atëherë të fillojmë së bashku me mësuesin t'i gjejmë dhe t'i rrethojmë. Në rrethin e parë kemi fjalën misër, supë, spinaq, fjalën sallat e kemi të rrethuar, kemi fjalën fasule, kajsi, dhe për poshtë në fund fjalën kastra vec. Shumë bukur pra fjalë që do të rrethoni, më pas do t'i shkruani pra edhe këtu tek libri. Tek rubrika gramatik, ja të shohim, çfarë do ushtrohemi sot, çfarë do të mësojmë sot, pra tek pjesa e gramatikës. Mësuesja po i lexon dhe më pas ne do t'i diskutojmë dhe së bashku. Çfarë do ti? Unë dua supë. Çfarë do ai, ajo? Ai, ajo, do lëng frutash. Çfarë doni ju? Ne duam kos frutash. Pra, edhe sot e rubrika e gramatikës, ne po ushtrohemi të bëjmë pyetje përgjigje dhe dialog të thjesht duke u përgjigjur, gjithmonë me fjali të plota, pra dhe me këtë përemrin pyetës me këtë fjalën, çfarë do ti, çfarë do ai, ajo, gjithashtu me çfarë shohim, pra dhe këtë foljen dua, si ndryshon, si pas vetave, çfarë do ti, çfarë do ai, ajo, çfarë doni ju, e kështu me radhë, pra shohim dhe si ndryshon, pra folja dua, si pas vetave. Le të ushtrohemi edhe ne duke bërë pyetje përgjigje, çfarë do ti, unë dua ananas, unë dua kajsi,
Çfarë duan ata? Ata duan, e duan pizza. Çfarë do ai? Ai do lëng molle. Pra kështu dhe ju mund të pyesni dhe duke bërë pyetje përgjigje me fjalën çfarë dhe duke përdorur pra dhe këtë folin të fjalën, pra dua, do, çfarë doni ju, çfarë do ai, çfarë do ti. Krahasoni pak se si pyesni në vendin, pra në gjuhën e vendit ku jetoni, kur ju bëni të njëjtën pyetje pra që po mësojmë dhe në gjuhën shqipe. Pra e krahasoni fjalët që përdorni në vendin ku jetoni dhe me fjalët në pyetjen që ne po bëjmë dhe sot në gjuhën shqipe. Tek ushtrimi 3 dhe tek ushtrimi 4, pra te ushtrimi 3 ju do të ngjyrosni frutat dhe perimet dhe më pas do të shkruani 3 emra perimesh dhe 2 emra frutash, por që kanë shkronjën S, fillojnë ose në trupin e tyre kanë shkronjën S. Ju ndihmojnë dhe figurat e frutave dhe perimeve që ju do të ngjyrosni. Ja të themi së bashku me mësuesen 3 emra perimesh. E lexuam dhe pak më përpara dhe tek libri ku lexuam fjalë me shkronjën S. Spec, spinaq, misër, kastravec, mund të themi pra, duam 3 emra perimesh që fillojnë ose që kanë në trupin e tyre shkronjën S. Dhe 2 emra frutash, mund të themi ananas, dhe tek pjesa që lexuam, kajsi, pra këto do t'i gjeni, do t'i shkruani, pasi keni ngjyrosur dhe fruta dhe perime. Tek ushtrimi 5, do të gjejmë fjalën e urtë, pra që fshihet tek shkronjat janë të bashkuara, duke i rrethuar, ja të gjejmë së bashku me mësuesin fjalën e urtë dhe ta lexojmë. Punën, kemi fjalën e urtë, pra punën, e rrethojmë. Punën, e, sotme, punën e sotme, të mësojmë dhe një fjalë pra të urtë në gjuhën shqipe, mos, e, lër, për, nesër. Pra, duke i rrethuar dhe t'i shkëputur fjalët që janë të ngjitura, na formohet fjala e urtë, punën e sotme, mos e lër, për, nesër. Pra dhe ju të shkruani pra fjalën e urtë në fletore. Shumë bukur, kjo ishte edhe mësimi për shkronjën S. Pra shfam shkronja S është bashtingëllore, futet në grupin e bashtingëlloreve. Grafikun e saj mund ta njihni, është i thjeshtë se e keni njohur, pra mund ta dini dhe nga gjuhët të tjera, pra dhe në vendin ku jetoni. Mësuam dhe lexuam pra fjalë që kanë shkronjën S, pra në shqiptimin e fjalëve që kanë shkronjën S. Mësuan dhe fjalë të tjera, pasuruan fjalorin pra me fjalë që kanë shkronjën S, u shkëputëm dhe rrethuan fjalë dhe i shkruan pra fjalë që kanë shkronjën S tek ushtrimi 2, tek pjesa e gramatikës, u shtruam të bëjmë pyetje me për fjalën çfarë, çfarë do ti, çfarë do ai, çfarë doni ju, pra shohim dhe se si ndryshon pra kjo folja do, dua, doni sipas vetave, duke bërë edhe ne dialog të thjesht pyetje përgjigje, dhe në fund gjetëm pra dhe rrethuam pra fjalën e urtë, gjetëm fjalët pra dhe lexuam fjalën e urtë në gjuhën shqipe, punën e sotme mos e lër për nesër. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.